Azgan Haklaj, është kryetari Unionit Artistik i Kombit Shqiptar. Ne do të flasim për ato simbole kombëtare që hera herës në përkëmbën. Ku jemi në këtë drejtim, çfarë po bën ky union? Zoti Azgan Haklaj e drejton prej kohësh këtë union dhe ka titullin edhe mjeshtër i madh. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio, kënaqësi t'ju kem këtu. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Për të bërë le të themi një përshkrim të shkurtër për gjithë ata që nuk e dinë se ç'është ky union që ju drejtoni, zoti Haklaj, do doja ta nisim kështu bisedën. Unioni Artistik i Kombit Shqiptar është një bashkim vullnetar ose sa qen, le të themi, i shumë shoqatave, mbi 100 e sa shoqata, shoqëri kulturore artistike, nga mbar hapësira etnike e Kombit Shqiptar, nga Shqipëria, Kosova, Malizi, Maqedonia dhe diaspora. Dhe ka rreth 2 dekada që ushtron një veprimtari të dendur dhe mund të themi pa frikë e përtej modestisë që është tashmë parlamenti shpirtëror i kombit, sepse me të e në bashkuar zërat më të spikatur të skenës, të ekranit, këngës, vallës shqiptare, edhe shoqatat më të shqyra të kombit shqiptar. Kemi realizuar mjaft aktivitete shumë të rëndësishme edhe të drejtë për drejtë, po edhe në bashkëpunim. Ne sapo kemi bashkëpunuar me komunën e Srugës, ku e mposhtëm dhe Covidin dhe realizuam edicionin 29 të festivalit të këngës dhe vallës së përpunuar. Në masa, trepta anti-Covid besoj. Sigurisht në masa, trepta, po e mposhtëm Covidin, e bëm festivalin në brigjet e Drinit dhe të liçenit të Srugës, pra në kërthizin e shqiptarizmit, në Strasburgun shqiptar, është në rrumë Srugën në kryqitet kulturës kombëtare shqiptare. Dhe për të kthyer pasaj tek ajo që thash pak më sipër, tek aktivitetet e Unionit Artistik Kombit, ajo që i spikat është Sofra Dardan në Tërpoj, kemi realizuar 18 edicione, Festivali Këngës dhe Vallës Çame në Sarand, kemi realizuar 10 edicione, kemi bashkëpunuar sukseshëm me Luginën e Përsheves dhe me Komunën e Përsheves, dhe kemi realizuar Festivalin Këngës dhe Vallës Shqipe në Bashkon, me Shoqatën e Alpeve në Maltëzi, dhe Shoqatën Maja Karafilit, ku kemi realizuar festivalin edhe aty Këngës dhe Vallës Shqipe në Bashkon. Kemi një bashkëpunim të frytshëm me Komunën e Deçanit në festivalin e shkëdjegur mbi Shkëlqen, kushtuar patriarkëve të rapsodisë shqiptare, Dervishçaqa dhe Debushneziri, që përkon edhe me ditëlinën e heroit ton kombëtar, Mojsiut ton Gjergj Kastrioti Skënderbeu, me 6 maj, dhe me ditën e rënjes për të mbetur në pavdekësi të Luan Haredina, që simboli i rënjes i shembjes së piramidave dhe të kufirëve ndërshqiptar. Pra bëhet fjalë për njërin nga dëshmorët e parë të UÇK-s së lavdishme, e cila realizoi ëndrrën shekullore të popullit të Kosovës për çlirimin e saj. Kemi realizuar me shumë sukses një bashkëpunim të frytshëm me Flakadanin e Karadakut në viti, që kushtohet një dëshmori tjetër, komandant vjekrës Njazi Azemit, dhe kemi një serë aktivitetesh tjera me Jehonën e Shkodrës, pra realizojmë sofrën Shkodranit përvitshme në Virgjilet e vitit të ri, dhe kemi një përpëtari të dëndur aktivitetesh pra të mbarë hapsires etnike të Kombit Shqiptar. Për këto aktivitete, jemi ndëruar me medaljen Kalorëqurit të Skënderbeut nga presidenti shkëlqësia ti zoti Ilir Meta, dhe jemi ndëruar me medaljen Gjergj Kastrioti Skënderbeu nga qeveria e udhëhequr nga Ramos Haradinaj. Gjithashtu jemi ndëruar me mirënjohjen nga kryetari i parlamentit të Maqedonisë së Veriut, zoti Talat Xhaferi. Kuptoj. Pavarësisht këtyre aktiviteteve artistike që ju vazhdimisht zhvilloni, kryeni, ju kujdeseni, kam informacion unë, edhe për të mbrojtur simbolet kombëtare, apo jo? Ju keni projekte të posaçme që shkojnë në mbrojtje të këtyre simboleve. Konkretisht, çfarë projekte shkeni? Po sot për shembull është një ditë shumë e rëndësishme për shqiptarët, është dita e shëtrimit e Nën Terezës. Këto dy javë kanë përkuar me 3 data shumë të rëndësishme. 26 gushti është lindja e Nën Terezës, 4 shtatori kalimi i saj në Amshim, 5 shtatori sot është dita shëtrimit saj. Pra, të lapsit të Zotit në dorën e Zotit, e cila është emblema e jonë nën e botës, e cila dhe në momentet e saj me të fundit, domethënë u lut në vitin e mbrapsht të 97-s, kur edhe për pak kohë dhe edhe shpirti i saj shkoi në Amshim, ajo u lut për shqiptarët dhe konkretisht për Shqipërinë. Gjithashtu ajo u lut Bill Clintonit, bëni diçka për kombin tim. Pra gjithmonë deklarata saj ishte me gjak jam shqiptare,
me shtetësia minë gjane dhe me besime jam katolike dhe i prekas gjithë botës. Pra, ne kemi bërë një shtarë aktivitetet shpër në Andresën, që nga Tuzi, gjerë në Struk, gjerë në Kosovë, me shëqatat tona që, edhe kemi përkujtuar vazhdimisht, kemi realizuar një sërë spektakle si Toka Qili, Flasin Shqip, Angelit që pushtoj qitë për në Andresën, e shumë e shumë aktivitetet të tjera, që për shambull sot Ministria Kulturës ka heshtur, ose Akademia Shkencave, që është një nga simbolet e kombëtare, sepse bota nuk i ka simbolet e i krijon, ne i kemi e i përbaltëm. Një angazhim të jashtëzakonshëm, ekipi i Unionit Artistik të Komunit Shqiptar, do të thënë kryesia e Unionit ka patur në mbrojtjen e figurës së Skënderbeut, Gjergj Kastriotit, me titullin Skënderbeu, i cili u vënë në qendër çulmit dhe para një dy muajsh për shkak të përkatësisë gjojat e nënës së tij dhe edhe në mal zibile pati pasoi edhe në zgjedhjet Abazovic e deklaroi që Skënderbeu nuk e ka nënën dhe babën shqiptar. Ne i kemi bërë një mbrojtje me argumenta shkencor edhe për jatës e Gjergj Kastriotit dhe aktivitetit të ti, dhe unë vret personalisht kam bërë dhe një liber, Gjergj Kastrioti, Mojësiu që është liber jemi 7, pas 6 liberve, pra e kam mbyllur me Gjergj Kastrioti, Mojësiu dhe ne kemi bërë një aktivitet të jashtëzakonshëm gjatë këtyre kohëve dhe për vitin jubilar të Kongresit Lushnjës, sepse në vitin në janar të vitit 1920, pra 21 deri 29 janar të vitit 1920, u mlodh Kongresi i Lushnjës, deri në 31, më falni, janar 1920 u mlodh Kongresi i Lushnjës, i cili certifikoi, po i themi, shtetin shqiptar të dalë nga Konferenca e Londrës, megjithëse ishte Shqipëria Londreze, por arriti që të certifikonte dhe kemi edhe vitin jubilar të luftës vlorës, pra që qeveria e dalë nga Kongresi i Lushnjës me forcat e veta arriti të çlironte Shqipërinë. Pra, kemi me këto data ne kujtojmë historinë kombëtare sepse ka një lidhje të pazgjidhshme, një lidhje në mënyrë si të thonë fjalës në mënyrë gordiane të artit dhe të kulturës me historinë. Pra, ne jemi kom etnokulturor, sepse parë në këndvështrimin filozofik kombet futen të kombet dinastike, kombet politike dhe kombet kulturore. Ne mbetemi kom kulturor, sepse s'kemi, do të thënë, jemi të ndarë në pesë shtete, dhe artë dhe kultura, si adë në kombit shqiptar, është bashkëtarja e kombit tonë të udhimit gjatë dhe vështirë për mes shumë kasandash në shekuj për të arritur deri në ditët e sotme. Unë po kuptoj që unioni që ju drejtoni ka një veprimtari të gjërë edhe spikat. Por po kuptoj gjithashtu se ju, unioni ju, që drejtoni ju, nuk ka një bashkëpunim fort të mirë me institucionet shqiptare. Në informacionin që unë kam, më korrigjoni nëse jam gabim, ju keni kërkuar dorëheqjen e Ministres Kulturës, apo jo? Po, para se të shkojmë te dorëheqja e Ministres Kulturës, Unioni Artistik i Komunit Shqiptar u përfshin në një fushat të fuqishme në Maqedoninë e Veriut për kryeministin e parë shqiptar, dhe me vjen mirë të thënë që pati një sukses të jashtëzakonshëm, vërtet nuk arrit hapi i parë, por në hapin e dytë, do të thënë 100 ditët e fundit të qeverisë, do të qenë me kryeministin shqiptar dhe ne mbështetem liderin shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, që u hoqi këtë kauz, Ali Ahmetin, dhe ju urojmë suksese. Gjithë shoqatave shoqërive kulturore artistike që na mbështetin, na u bashkuan zërat më të spikatur të Unionit Artistik të Kombit Shqiptar ishin bashkë me ne në këtë betejë të fuqishme në Maqedoninë e Veriut. Gjithashtu një angazhim të jashtëzakonshëm kemi patur edhe vitin e kaluar në komunën e Tuzit, ku për herë të parë pas 100 kusur vite, 109 vite, flamuri i Gjergj Kastrioti dhe Dëgjën Lulit u val vetë krenare në komunën e Tuzit, u angazhuam maksimalisht dhe tani në fushatën që ishte, u përpëcim jashtë zakonisht që të arrim që të qojmë në një kolon të shqiptarët, por ata unë ndanë në dy kolona, me që të dhe ishte një rezultat i knaqëshëm për shqiptarët, dhe pra ku ka patur nevoj qështja komtare, Unioni Artistike Komit Shqiptarë ka qenë bashkullëtarë me leadershipet aty për ti mbështetur në kauzët e tyre. Tani po të kthehemi tek pyetja juaj. Po. Ne, si që thash pak më sipër, aktivitetet tona kanë patur mbështetjen e pushteteve lokale, ku i kemi organizuar këto aktivitete, sepse kemi zgjedhur qytetin e Bacë Bajramit, pra qytetin tim të lindjes, Bajram Curin, Tropojn, e cila është ndërruar çdo qeshor me datën 10/11/12 qeshor, kushtuar lidhje shqiptare të prezantit, është ndërruar në kryeqytet kulturës kombëtare shqiptare, në Brigjet e Valbonës, aty ku takohesh me prenditë Skelit, siç thotë një studiuese Edith Durham, dhe aty ku Ajkuna vajtoi Omerin, ne e kemi kthyer në një festival tradicional, aty ku është pikpreja bashkëtesës së qytetërimeve ilire dardane, sepse në Tropoj ka qenë pikpreja atyre, pra kanë banuar dardanët dhe laveatët si fis ilir.
e kemi shtruar pra trofojnë në kryeqytet kulturës shkombëtare shqiptare. Në një qendër të mirëfillt kulturore. Në një qendër të mirëfillt kulturore për të kthyer pasaj në Sarand, kënga dhe vallja shqipe, kënga dhe vallja çame në brigjet e Jonit, aty në Buz Butrintit, në brigjet e qytetërimit Kaonik, kemi zgjedhur ditë me datën 25, 26, 27 qershor të çdo viti, që kushtuar edhe një festival për shpirtje për vëllezërit tanë çam të cilët u masakruan në mënyrë kanibaleske nga grekët dhe e shndrojmë edhe Sarandën në kryeqytet të kulturës shkëmbëtare shqiptare dhe kështu bëhem një lëvizje stafet, po i themi, në të mbarë hapësirën etnike të komunit shqiptar. Por një angazhim të jashtëzakonshëm kemi patur për mbrojtjen e identitetit kulturës shkëmbëtare, të margaritarëve të çmuar të trashëgiminisë kulturore shpirtërore të komunit shqiptar, të këtyre asjeteve të çmuara, këtyre divisarëve të komunit dhe përplasjen me ministrinë ka qenë e parë na ka përjashtuar nga politika shtetërore. E mbështetjes, e nuk është e rëndësishme sa do të ishte mbështetja, por me qenë se... Në që kuptim, si do donit ju të ishte mbështetja? Ju flisni për një mbështetje morale apo edhe financiare në këtë rast? Ne kemi patur mbështetje edhe morale dhe financiare. Po s'ka qenë shumë e rëndësishme sa është mbështetja financiare. Rëndësishme ka qenë mbështetja patente, për i themi, nësë mund të themi kështu, pra përfshirja në projektet shtetërore. Dhe ju nuk jeni të përfshirë në projekte shtetërore. Përkundrazi, përkundrazi në çdo përmbrojtjen e trashëgimisë kulturore apo jo? Përkundrazi, përmbrojtjen e trashëgimisë kulturore, përkundrazi në çdo aktivitet ku bëjmë ne aktivitet, Ministria e Kulturës përpiqet të bëjë një aktivitet antipod. E kuptoj. Dhe ne kemi kërkuar që Ministria e Kulturës të ketë një platformë të mirëfillt për mbrojtjen e siç thash pak më sipër, instrumenteve të shura të që janë tipike, do të thënë, mira vjeçare të trashëgiminisë Iliro-Dardane. Po pse nuk ju mbështet? Pse nuk ju përfshin në projektet shtetërore? Çfarë argumenti ju jep? Sipas gjeniut të letrave shqipe, zoti të kadare, kemi një tri kolona, tri shtylla të fuqishme të kulturës, trashëgiminisë kulturore kombëtare shqiptare, siç është kultura ilire, është kanuni i Lek Dukagjinit dhe është eposi kreshnikme. Dhe tani këto tre shtylla ne i kemi si kryefjalë të programit të Unionit Artistik të Komunit Shqiptar dhe me eposin shkon Lahuta. Lahutën e morën serbët, ministria ishte e çoroditur, nuk dinte as të reagonte. Dhe në UNESCO është regjistruar Gusla. Po dhe Gusla është variant i Lahutës dhe shumë i vonshëm. Dhe Gusla në kuptimin etimologjik do të thotë gush. Pra, është variant i Lahutës dhe është variant krat, po edhe kratët janë i lirë. Dhe nëse kthehemi pastaj mbrapa në kohë, eposi kreshnikëve, domethënë dhe kreshnikët e Udbinës u vendosën në Udbin. Ata i thonë Udbina, në fakt është Udbina, është diku 40 km në veri perëndim të Xharës dhe në momentin e shfaqjes së slavëve, në shekullin 7-6-7 pas Krishtit, u përplasën me kreshnikët dhe kreshnikët erën duke lëshuar terrenin, gjithashtu sa zbritën pastaj në lugjet e Verdha dhe në bjeshtë e Nemuna dhe në konkretisht të Biles në Trupoj dhe në bjeshtë të Koshares. Fari Omerit të Ajkunës është në Koshare, aty ku çka e lavdishme e përsëriti eposin e kreshnikët duke mundur bishën e tërbuar, do të themi, të ushtrisë jugoslave dhe të slavëve në përgjithësi, sepse aty kishte edhe rusë, dhe Ajkuna ka vajtur Omerin në grykën e kryqëzyrës në Valbon. Pra, Ministria e Kulturës 7 vite është përpjekur ta çojë në UNESCO eposin e kreshnikëve, edhe nuk e ka dërguar dot. Ka bërë një deklaratë publike, dhe nëse futesh në webin e saj, të Ministrisë së Kulturës me ato planet 5 vjeçare, asnjë nga këto që i ka thënë nuk i ka në projektet e saj. Shqipin në më kujtës, as nuk e ka për eposin e kreshnikëve, as nuk e ka, sepse pa tha dhe ta regulojnë për Lahutën, e humbi dhe qiftelin. Unioni Artistik e Komunit Shqiptar rekomendojnë me shkencërisht që qiftelia është e shqiptarëve, e mori Irani dhe e quajti dytarë, dytela. Po në fakt, ajo është dytjera. Sepse për para të elit ishte leshi për dredhur, për i dredhur që është përdorë për tingullin qiftelisë. Dhe Lahut do të thotë kuvend me Zotin. Dhe unë të thoj një fëmirë. Pse një fëmirë? Nga familia ime është një ishtri populora Grustem Haglej, i cili nuk jeton ma, e ka bërë Lahutën, qiftelin, sharkin, mandolin, dhe u karen gjithave vetë. Dhe Ministria Kulturës, tani u këthyët e këvalja, e mashtoj publikën, valja e Tërpojës, shkërcimi i Tërpojës. Tani një duhet të ndajnë, është shkërcimi i Tërpojës, sepse aty në letra ka shkërcimi i bjeshkes me tupan i Tërpojës.
Fjala trupore është shumë e vonshme. Dhe ti s'mund ta përkufizosh, s'mund ta. Si duhet të jetë në fakt? Ai duhet të jetë ose kërcimi i tropojës, ose duhet të jetë kërcimi i kreshnikëve, që shkon bashkë me eposin e kreshnikëve. Jo, është shkruar kërcimi i tropojës. Jo, është i shkruar kërcimi i bjeshkes me tupan i tropojës. Okej. Pra është në ndërtimin lingvistik nuk ka bjeshka tupan. Bjeshka ka fyll, ka flet, gjethe, pra i bie gjethes, ka fyll, ka lëndrimin e zanave, ka shtojzëvallet, ka kreshnikët, dhe shkon në përligjë bashkë me eposin e kreshnikëve. A mund të ishte kërcimi i kreshnikëve në logun e zanave, po jo kërcimi i bjeshkës me tupan i tropojes. Mund të ishte kërcimi i tropojes, që është kërcimi bazë, kërcimi që thuhet dëvendëshe, po jo kërcimi i bjeshkës, pastaj thotë në televizor thuhet kërcimi i tropojes, pastaj thotë. Ju keni kërkuar të ndrejqen këto përshkrime? Ne kërkojmë njëherë, Ministria e Kulturës në zinxhir ka dështuar. Këtë ekip i saj është dështuar, sepse ajo është për mbrojtur identitetin e kulturës kombëtare shqiptare. Dhe s'po e mbron thonë. Dhe s'po e mbron dot. Ajo e fali buzukun në kohë pandemie, vetë në ndrejtoria, që ka qenë ndrejtoreshe veprimtarive folklorike kombëtare, e promovoi buzukun si trashëgimi kulturore greke. Tash jugu ne ka marr buzuku që i thon grek, veriu ne kanë marr sazet turke, po kultura shqiptare çfarë ka? Mhm. Dhe ata kanë ndështuar. Tani kanë bërë një veprim shumë më të shëmtuar se ata. Kanë propozuar për UNESCO festivalin folklorik kombëtar të Gjirokastrës. Dhe ky është një veprim tipik komunist. Festivali kombëtar i Gjirokastrës përkon me ditëlindjen e diktatorit Enver Hoxha. Dhe ti do ta çosh në UNESCO këngën për Enver Hoxhën. Enver Hoxha tu gjatë jetës, San Tomale, San Toshkrepa. Dhe do ta burgosësh, do ta kufizosh kulturën mirëveçare të trashëgiminë shpirtërore të komunit shqiptar në 70 vjet, se kaç ka festivali. Që do të duke di sa po. Dhe ti do ta burgosësh tani këtë trashëgiminë kulturore të komunit shqiptar, do ta çosh në festivalin Gjirokastrës. Do të thënë asnjë vend në botë nuk ka festival kombëtar që bërkon me ditëlindje të udhëhecësve të tyre. Kjo është një veprim tipik diktatorësh dhe do të thënë është si Caligula, perëndori i Romak, që ka dërguar si senator kalin e tij. Si duhet ishte vepruar ndërkohë? Po, festivali nuk shkon festival, nuk shkon festivalin folklorik që ka një periudhë 10 vjeçare për ta burgosur në një kulturë që ka mira vetë që kemi zbritur këtu. Ai nuk ka propozuar për shembull, nuk ka propozuar kanunin lekdokagjinit, që është kushtetuta. Për UNESCO. Kushtetuta e parë shqiptare. Lek Dukatini është rilinda si i parë jurisprudencës shqiptare, është Hammurabi shqiptar, ai që ka mbledhur ligjet kur Evropa nuk qeverisë, ne kishim kanunin e Lek Dukatinit. Nuk ka quhet gjamën e burrave, që është një rit pagan shumë i lashtë, nuk e ka dërguar gjamën e burrave me cilën ka vajtuar Lek Dukatini, heroin ton kombëtar Gjergj Kasoti. Nuk ka dërguar vallën e Osman Takës, që është vallja Çame, po është një vallë aq e lashtë. Është valja pirike, pra valja e piroburit. Ju mendoni se është e qëllimt? Absolutisht. Nëse është e pa qëllimt, është pafsi. Po në dy rastet që keni dështuar. E kuptoj. Keni dështuar. Ai do të jepte dërhet që kur është në teatrin kombëtar. Sepse është krim kushtetues. Ministria e Kulturës, cili është qëndrimi i Ministrisë së Kulturës? Pra ju shëm memoria historike kombëtare. Dhe nëse në vend që të ketë një strategji, një projekt për mbrojtjen e identitetit kulturor kombëtar shqiptar, ka një projekt tjetër për zhvarjen e identitetit kulturor shqiptar dhe shtërimin e margaritarëve dhe visarëve të komit shqiptar. Pse po thoni se ka një goditje të simboleve kombëtare nga kjo qeveri? Absolutisht. Këto që po them unë ju mund të më kundërshtoni. Ose jemi të gatshëm të ballafaqohemi me Ministrinë e Kulturës, ku don, në cilën studio të don, me ekipin, me ministrën, me ekipin e saj, në ekip, në blok, apo të këtë të dalim e të ballafaqohemi me Ministrinë e Kulturës. Sepse, do të thënë, Enver Hoxha është Neroni shqiptar. Në qofë se Neroni vrau që në pjetën e që në palin, edhe Enver Hoxha ka vrat 20 klerik, i ka përshkatuar, dhe kryetari bashkisë Tiranë që kanë ndotë Tiranën me ata që kanë përshkatuar kleriket e komunit shqiptar, duke i kujtuar ata, duke pas i kujtuar viktimën. Pra, kjo është krejtësisht e qëllimit. A keni pasur ju takime me ndër vite ndoshta, me zyrtar të këtij dikasteri apo edhe së fundmi për t'ia parashtruar gjitha këto pakënaqësi që ju keni, këto kritika që ju keni? Nëse bëjmë një kthim në kohë, në vitin 2015 ne dërguam me ansamblin e Qarkut Kuksit në Gjirokastër, dërguam me kërcimin e kreshnikëve në logun e zanave. Po. Dhe
juria, ishte e mendimit që ishte numri më i mirë i festivalit, sa po erdhi ministri i kulturës, jo vetëm që nuk i dha si çmim, po e hoqi nga festivali. Dhe ne sollëm për herë të parë eposin e kreshnikëve në festivalin kombëtar të Gjirokastrës. Dhe ish ministri atëherë Kumbaro e hoqi fare edhe ansamblin Ligoditi dhe politikisht. Dhe tani pas disa vitesh, pasi ka dështuar, na sjell përsëri eposin e kreshnikëve. E kuptoj. Po, dhe tash ne argumentuam sepse vargjet janë shumë të gjetura, vetëm vajtimi i gunës tu shkim drita ty më i han si smaçove një fjalë ram. Lugjet bera për medal e me hynë një vërë me gjallë, për shemë. Qo o mere luj me zana, se ty vërën të arru nana. Pra, vetë fjalla loj, të regonë se e ka patur kërcim atë, apo jo? Vetë fjalla loj, pra, është dhe përthënë dhe kjo epos, të regonë se është i shëqruar me valët, sepse valja... Po cili është argumenti pëse u hoqë? Hoqë pra politikisht të thash. Aha, okay. Ne së morëm asë qëpim. As qëpim këshu miklus të pakten. E ishte absolutisht, unë u dëtërova të luj vetë. Në skenë, do më thënë, pas disa vitësh, u ktheva vetë në skenë, vetë për të dhënë forcë dhe për të paraqitur sa më bukur në festivalin e Gjirokastrës. Sepse vallja është shumë e rëndësishme. Njeriu lind bashkë me vallën, sepse njeriu sapo lind, qan dhe lëviz, apo jo. Dhe figurat e shura që kanë bërë histori të madhe dhe kanë krijuar edhe rënë të ri botërorë, që nga Aleksandri, Gjergj të Pirroja, Gjergj të Gjergj Kastrioti, përpara se ushtarët hynin në luftë, kërcënin. Dhe ti tash s'mund të matë dërgosh mua valën e shquar dhe të lash në kohë të ma kufizosh për 30 vjetë. Dhe kështu pasaj ti delë kom pa identitet. Po, e kuptoj, po me zyrtar të aktual të Ministrisë Kulturës, a jeni takuar për t'ja parashtruar këto kritika që keni? Zyrtar të aktual të Ministrisë Kulturës në kanë thënë një disa herë në silë një projektet, ne jo kemi ndërguar projektet dhe i kanë marrë, i kanë hedhë në rrugë. Ata s'kanë dënjuar në takojnë ne, vetëm për arsye se ne jemi, dhe përthënë, në kanë politizuar, për shkakun se unë si ishë deputati partijës demokratike, dhe ata në kanë matë me përshorin politike. Nuk kanë pranua asë një lojë bashkëpunimi. Ne kemi qenë shumë të hapur të bashkëpunojmë, sepse ne kemi struktura tona në të gjithë hapsirën e të një këtë komitë qëptarë. Ata nuk kanë asë një bashkëpunim, Ministria Kulturës. Nuk ka asë një bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës së Macedonisë, që e kishin shqiptarët, me Ministrinë e Kulturës të Kosovës. Ne kemi ideur atëherë mujtë e Kulturës Shqipëri-Kosovë dhe qëto qëshor, ku ishte Ministrë e Kulturës Zoti Bujar Leskaj, qëto qëshor, bënim një mujtë për bashkët, ansamblet e Kosovës vinin në Shqipëri dhe ansamblet e Shqipërisë shkonin në Kosovë. Edhe kjo praktiku haqë. Nuk ka asë një bashkëpunim me Luginën e Preshevës. Ne jemi në vitin e Naimit, rilindat si të madhë. Dhe nuk ka asë një aktivitet, Ministria Kulturës për shumë, Akademia Shkencëve, nuk ka asë një aktivitet për Naimin e madhë, për Bilbilin e Gjuhës Shqipe. Ne kemi organizuar një shërë aktivitetës, kemi bërë dhe një shërë shkrimës duke kujtuar njëriun i datorin e bektashizmit, i datorin rilindat si në madhë Naim Frashe. Dhe pra, ne kemi patur një platform të qartë për mbrojtjen e identitetit kulturor e të simboleve kombëtare. Sepse platforma jonë është një kombë pa simbole, është sikimia pa Mendeleja. Jo kuptoj, jemi në fund të bisedës, ju kërkoni dorëheqjen e Ministres së Kulturës, ju thoni se ky shtet i ka nëpërkëmbur simbolet kombëtare, ose së paku nuk i ka vlerësuar aq sa duhet. Qëfar do të bëni nëse nuk ju përgjigjet askush kërkesave tuaja? Po një fjalën kemi. Poeti madh Whitman, autori i Fijeve të Barit Amerikani, thotë, unë s'kam që t'jap kombitim për fjalës. Ne nuk kemi asë pushk, asë top, ne fjalën kemi. Ne fjalën e kemi thënë, fjalën do të themi, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve ka dështuar. Në rastin më të mirë për ta, në rastin më të keq, ka zhvilluar vërmëtari antikomtare, zbashku me Akademinë e Shkencëve. Qje për shumë ka qenë një takim shumë rëndësishëm në Shpinë e Bardhë, në takim për marveshën në Shqipëri-Kosovë. Ke partin në një gjatë gjithë të ditëve, në një akademik, në një përfaqësues të Akademisë Shkencave, të japë një mendim për çështën kombëtare, si zgjidhet çështja kombëtare, si zgjidhet kjo. Ke parti nëse kthehesh në kohë në një mendim akademik të Akademisë Shkencave për qenë nga Rambujeja, kur pas luftës shkuen në marveshën për paqe, djerëm sot, pra është Akademia Shkencave, kryetari Akademisë Shkencëve, sepse po ta thuash të vërtetën, e bën armik që jetën sot. Unë s'kam asgjë personale mas kënë. Kryetari Akademisë Shkencëve nuk ka një hartim, jo një liber. Që kryetari Akademisë Shkencëve të paktën një liber, du të këtë bërë që tjetë kryetari Akademisë Shkencëve. Pra është një kryetari akademik politik. S'ka asë një vërmëtari në funksion qeshtës komëtare shqiptare. Dhe
bashkëpunimi i Akademisë së Shkencave me Ministrinë e Kulturës, e konkretisht sekretarit saj, zoti Dvasetole, i cili ka gënyer publikisht, sepse ka thënë e kemi dërguar polifonin në UNESCO, në fakt e ka dërguar ISO polifonin. Kuptoj. Pra fustanellën na kanë marrë, tani edhe ka dërguar ISO-n dhe polifonin e ka lënë bashkuar, pa dërguar. Dhe letë mos themi pastaj vallën e Rugovës te pjesa e Kosovës, letë mos themi pastaj kërcimin e tepsijave, letë mos themi pastaj në mënyrë të qëllimshme, ose edhe pa dashje, por edhe në kapadia do të ndëshkohesh. Për shembull, e propozuan eposin e Krashnikëve, Ministria e Kulturës së Shqipërisë dhe Kosovës, ku në fakt Ministria e Kulturës së Kosovës nuk është pjesë e UNESCO-s. Dhe që në propozim bësh nul. Pra, aty ka njerëz të paditur, të na thonë ata xahil, të dalin e të na shpallin publikisht projektin që e kanë në webin e vet të 2020-2025-s. Por janë marrë më shumë me qatë pandemisë, me promovimin e buzukut si trashëgimi i kulturës greke, e janë marrë dhe me filmin I Love Tërpoja. E kanë kthyer pati sukses gjithsesi. As pak. Jo. Kujt i thuaj sukses? Pse nuk e shfaqin tani? Ai ishte film i turpshëm, ishte film politik, ishte komedi politike me urdhër politik të sultanit. Sultani është Daja Edi Rama, i cili në mënyrë arrogante, propotente, duke shfrytzuar pozicionin që ka, ai shfrytzuar që nuk shkoi Sali Berisha, kur e pa Berisha që ishte edhe Besnik Mustafaj, i cili ka shkruar skenarin, e pastaj tha jo se kam shkruar unë, se do shkojnë edhe Berisha. Ai e qetësoi realitetin e Tërpojës, ai film. Nuk është ashtu. Po se si është? E tjetërsoj, thoni ju. Si mendon ti se në Malsi se ai ka thënë piknisë skenarit ishte një ndodhi që ka ndodhur këtu disa shekuj më parë, ma treguan se s'ma treguan, pra ai ka cënuar dinitetin e fermës. E ka cënuar dinitetin e familjes tërpojane. Ka cënuar simbolin kombëtar, shkullën e mitë sokolit, sepse aty realizoi një incest. A keni ndjekur filmin apo s'keni ndjekur? Po, filmin e kam parë. Po, dhe ti pajtohesh se... Po, në Tërpojë nuk kam qenë. Po, ti pajtohesh se filmi, për shembull, ata ka thënë kemi bërë filmin për të promovuar vlerë të Tërpojës. Cila komedi? Cila? Bazojmë te ajo që është thënë në lidhje me kritikat apo vlerësimet për atë film. Cila? Nuk kam marrë përsi për të bëj vlerësime. Cila komedi? Një film apo një? Unë vlerësimin e baj edhe si qytetar i Tërpojës, edhe si artist, edhe si publicist, edhe si njëri që i kom përfaqësuar ata në parlamentin e Shqipërisë, dhe me vjen keq për gjithë ata që kanë heshtur, e i falenderoj gjithë ata që kanë reaguar në mënyrë spektakolare si ansambël dhe ja kanë bërë kritikën, po e kanë rrëzuar filmin si film. Ata të kanë zgjedhur pikërisht komedinë, sepse komedia mbrohet me ligj. Dhe komedia nuk është promovuese në asnjë vend botës. Komedia është stigmatizuese, është fshikëlluese. Ajo godet fenomenet e këqia të shoqërisë, fenomenet e kodet vesin, bile të pushtetit, dhe në formë komediane për të shpëtuar hakmarrjes pushtetit, që nga Aristofani, Gjertë e Molieri, ma thujti mu cila komedi ka qenë promovuse. Pra, ajo ka qenë një komedi politike, dhe për të shfrytzuar, për të shprehur në mënyrë artistike, me të qeshur hakmarin apo ksenofobin për malësorit në përgjësi, për Tërpojën në veçanti, për shkak të pozicionit, historisë saj të shuar, sepse për rrëth 2 shekuj ka qenë avantgard, ka qenë kryefjala e zhvillimeve, kombëtare, përcaktuese të komit shqiptar. Nëse do të kemi kohë herë tjetër, do të shqellojmë pastaj gjithë ngjarjet historike që kanë ndodhur. Po, gjithë ngjarjet historike e kanë piknisën në Tërpojë. Që nga lidhja shqiptare për zënit, deri në ditët e sotme, dhe ka figura aq të mëdha historike, sa njerëzit edhe nuk i njohin. Dhe tash ti shkon dhe e bën filmin I Love Tërpojën. Dhe tallesh paraqet popullin Tërpojës si popullin e vikingëve, të rikëqim me kuqit. E paraqet babën e nënën e nusës të paditur, arkaik, s'din me hangër, s'din me vesh, s'din me fjet, s'din me bashkëni. E paraqet motrën e nusës një njerëz e pandeshme, se s'po i themi atë fjalën e rënd. E paraqet vllajën e nusës një trafikant dhe martohet me një grua të vjetër në moshë në Angli. Tani kjo është realiteti i Tërpojës. Jo as pak Tërpoja është fisnike, është bujare. Tërpoja e dha kontributin edhe në luftën e Kosovës, pritin 20,000 kosovar. Ashtu kanë pritë dhe mamaqin. Me shumë respekt dhe mamaqi ua ka shkel bukën. Dhe ai ka pasur ndër politik nga Sultan Rama, Edi Rama, dhe nuk ka goditur vetë Tërpojën. Edhe thirr një tref tjetër shumë të shuar.
sepse daja vjen nga fjerë, dhe thotë kush mund ma martoj një për... E kuptoj, e kuptoj den, po mendoj që nuk mund të merremi kaq gjatë me analizimin e një filmi në fund fare, pavarësisht të gjithë analizat që ju bëtë, po, shmetej për kur në të studio nuk kemi ato emra që ju... Të gjitha medjat e kanë krejt kollaj, edhe ju keni krejt kollaj. Që ta shmangë, ta shmangë, jo, jo, e di që nuk e shmangë, po ta shmangur, jo, në vështrime, po në vështrime, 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 jo, në vështrime, në empirik, po them, por të shikosh telefonin tim, sa mesajet kanë ardhë, apo të futesh në Google, apo të shikosh rrjetet sociale, sepse ata arritë, ndi aty sa të heqen dhe videon originale të deklaratës së Ermal Mamaçit në një studio tjetër, të Ora News, me zonjën e ndëruar Meço, dhe unë kam kërkuar disa herë që ta transmetojnë, ata hoqen dhe nga rjetët, me aparaturët e tyre, po ti shikosh ti reagimin, ka qenë një referendum, se ju thatë pati një sukses, në që ofisen në Palatin e Kongreseve, ka 2200 vene, aty kanë hyrë 700 veta. Dhe përfaqësues i Ministrisë Kulturës, ka thënë, ka bëjë deklaratë publike, isha i zhgënjur, për çfarë prisnim e çfarë gjetëm. E nëse ata thanë do të pushtojmë këtë hapsirën etnike të kombit shqiptar, a ke pa në një çfaqe tjetër? Unë mbrojtën se ka dalë Covidi dhe antikrishti i shpëtoi ata. Zbriti Covidi 19 dhe i shpëtoi ata nga dështimi. Ata kanë dështuar turpshëm, sepse ishte një film qëllim keq, me qëllime të larta, të poshtra, për të denigruar një tregë shumë të shquar në mënyrë qesharake dhe në mënyrë komediane. E për të mbrojtur pastaj, sepse e thamë me të qeshur. Pra ata që kanë patur në shpirt prej kohësh, e thamë përmes një filmi. Përmes një filmi. Okay. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio dhe ndatë mendimet tuaja me ne dhe publikun tonë. Faleminderit, ju uroj sukses në punën tuaj. Unë ju falenderoj ju, falenderoj edhe televizorin tuaj, i cili ka qenë mbështetës i të gjitha aktiviteteve të Unionit Artistik të Komunit Shqiptar. Biles edhe aktivitetet e mia si publicist i ka pasuruar shumë faleminderit. Faleminderit. Respekt me juaj për prezencën tuaj në studio. Kemi ardhur në fund ndërkohë të takimit së bashku, duke ju falendëruar për vëmendjen tuaj, juftoj të klikoni në balkanweb.com për të njohur me këto dhe